selam aleikum, thot un vaj mjekër dhe jam i udhëzuar dhe thot për disa më thojnë ti je tjetër me thep apo je selef dhe te ti të paguajnë me para, të lutem më këshilloni. Normal, se sa i përket do me thonë që njerëz që flasin për ti, normal se kanë me fol, por arsye se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kanë fol. E çis don njëri prej neve cili do më ngjej këtraugjet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, njerëz mos me fol për ta. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam lloj biftoni ja kanë gjit. Derisa kanë bën njerëz çmendur. Çfarë s'ka mos i kanë bën? Ka thon ti janë që gjend të vin edhe ti je magjistar, ti je fallxhor, ti je ketan, ti je aj, ti je njerëz çmendur. Ti je poet, ti je ketan, çdo send ja kanë thon. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka brengos, jo. Pse? Se ka një ditë dalin para Allahut dhe Allahu ka thon: "Wa inda Allahi tajtamilu khusum." Ditën e gjykimit dal me para Allahut, Allahu i drejton hesap. Pse u mërzi? A ka gjykat? A ka sud? Po, u kri. Allahu subhanahu wa taala është i drejtë që nuk ja hub kurkun. Për këtë arsye, ti je, nëse të brengosin këto, pendoj Allahut, kthej u Allahut. Pse? Se shejtani tenton ti je me të pengu, me të aprish sinqeritetin. A ke para Allah? U kri puna. Çka donë të flasin? Merr parë. Thuaj se njerëz kishin çelën, a kupton, domethënë fabrika edhe mu paskonën që i morin parë. Shumica e shqiptarë, po tham, mos shohti gjithë kishin shlu mekrën, me pas thon dikush parë. Po megjithatë, as ajo me rëndësi as që ne Allahu si me qeni kënaqur. Pa marr parasysh njerëz që flasin apo çka thojnë, për arsye se ajo që na intereson më shumë është arritja e kënaqësisë Allahut. A pse thojnë selef apo thojnë halefa, çka thojnë, nuk është problem njerëz çka thojnë, po është problem nëse Allahut nënçmon. A fjala selef nuk ka fjalë keqe, kjo selef do pasuesi sahabëve. A nuk e dëshirë me thonë dikush, do shmu kërenu me këtë fjalë. Për arsye se selefët janë ato që kanë jetu në shekullet e arta, ti e ato që i pason, do me thonë fjale selefi, apo këpëdan, është pasues i generatave të arta, që apë më brengosë? Në thojnë, qka të dojnë në thojnë, erë një njeri të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha ja Rasulullah, tha une jam një njeri, i cili, nëse e lavdroj dikan, e ngriti në qërë, tha nëse e nënçmoj dikan, i ven marën së so kak me dojnë. Qka i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Tha ki është Allahu, o ti shkret, o ti shkret, tha ki është Allahu, Allahu kanë të lavdron e ngrin, e ngrit, kanë të nënçmoj, s'ka kush e ngrit, a ti kur gjosën banë. Ti e i dëpë, Allahu kanë dënë në ngrimë. Pra këta, ne të mundohemi me jetu për Allahu, se problemi një defekt për problemeve që jeton kjo popullat, ashe shumë jeton për njerëzit. Pra këta arsije dhe me thonë që për çdo ditë, kur i shof njerëz, sjellet e tyre, veprat e tyre, ma shumë i kuptoj disa fjalë të sahabeve që kanë thonë, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ardhë me na liru prej robërimit njerëzve dhe na bën rob të Allahut. Edhe për çdo ditë e hasi dhe e shof. I tham filonit, banë që këtë punë se Allahu ka thonë, thot shumë mirë akon. Amo njerëz ka thoi, a përsh e robë, robrimi. Njerëz thoi, shle e mekrë, se këta ta ka lip Allahu dhe pejgamberi, sa. Kështë e shlu, po thoi që e po morin për anglezve pare, po morin për aktin, se ba, a përsh e, kja robë njerëz. A i që janë shë robë i Allahu së frengosët aspak, që apu ki e qefë, thuj. Nuhi a.s. Allahu në ka pushrin kurat. Nuhi alayhi salatu wa salam. Allah i pa thon shkretin, maro anije. Kur vishin populli u tallke me ata, thoshin anije në mid dis shkretinës. O i mar, o kështu. Ai e çon te punën e vet. E ndërtoi anije. Kur erdhi dita e dënimit Allahut, kur erdhi dita që Allahu më shpëtu besimtar dhe më fundos dhe më bë helaç ato që i tallën, se i thoshin Nuhin u tallshin Nuhi alayhi salam. Hajtëse, ka me arë një ditë kena më talë me juve që shpotalë një ju me neve. Kur erë dita që Allah i tha qëllit, shlosh ju, i tha tokës, që të ujtë, edhe u fondosën gjithë, ku shpëtuën? Shpëtuën ato që e ndërtuën anijen. Për ata le të bomu në ato që e ndërtuën anijen, e dë dvejnë e një ditë të cilin edhe ne kena më talë me ata të cilët janë talë me neve. Në dvejnë e një ditë të cilin, ato kanë mu fundos dhe kanë me pase me dëvërtet kishin qenë në dalelet dhe në humje, a nëse shpëtoj nuk ka problem. Transmetohet me një vetë me qenë se nuk e di se sa është vërtet kërë vetë, me gjitha ta vlenë për ta përmen sa për ilustrim apo për shembot, se Omeri radiallahu ta'ala an, erte për nga Meri sallallahu alaihi wasallam, tha ja Rasulallah, kejt dunjoja mu pas bon që afira, punës ishta bon, tha ja Omer, shabu mërzitësh, kejt kishin hinë gjenem, tinë gjenet.
Këta është ajo cila na brengos dhe kjo është e cila na intereson. Qish ta fitojmë xhenetin Allah? Qish ta gëzojmë Allah subhanahu wa ta'ala? Dhe qish të veprojmë me porosit që ne ka porosit Allah dhe pejgamberi thonë? Edhe nëse i dhënohen gjithë njerëzit zngel asnjë pa i dhënë. Wallahi billahi tallahi nuk na intereson as pak. Po lusmi Allah subhanahu wa ta'ala që na ruan atë sinqeritet që ta bëjmë para Allahun e nuk na brengos as pak. Kusht pengon apo kusht të ofendon. Kështu ka thonë pejgamberi sasem, la të zalu ta i fetum min ummeti dhahirin al haq, la jedurruhum men khalefahum wa la men khadalahum hatta jeti emrullah wa hum këdhalik. Një grupë për njerëzve besimtar të sinqert kanë menger edhe nuk i pengon ata kush i kundërshton dhe ofendon edhe kush i nënçmon, ka thonë për derisa në rrugën Allah, hatta i fi emrullah, deri sa të venë ndihmë Allahut, deri sa të venë ndihmë Allahut, edhe ato janë të vendosur në binar të shëndosh, në binar të sunetit për nga meri sasem dhe binar të Kurani Kerimit. Alhamdulillah që Allahu na ka zgjedh prej atinve që të mundohu ta pasojnë për nga meri sasem. A ka krenari dhe lumëturi më të madhe se me jetu me fjallë të vërtetat për nga meri sasem, kur e shohmi gjathtas dhe majtas njerëz jetojnë edhe mendojnë se janë të vërtet, a faktikisht nuk e posedojnë asë një fjallë të pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe tentojnë të vërtetojnë se jemi pasues të pejgamberit alayhi salatu wasalam pa asë një fjallë të ati, pa asë një vepër të ati. Për këtë arsye, alhamdulillah, që Allah subhanahu wa ta'ala ka begatu që ta njohmi tër dikun sunetin e pejgamberit sa, lutim Allah subhanahu wa ta'ala që na mëson prej sunetit të pejgamberit sa që nuk e di, na i hatron ata që e kemi harru, na i mundson që ta shndrojmë në vepër që Allahu që t'i kënaqur dhe dalmi para pejgamberit sallallahu alajhi wasallam faqe bardh të bëhemi xhamati aty në mënyrë që me ta inshallah të takojmë në xhennet.